Before time on the edge of space. Two guys. Kultivimi masiv i kanabisit në fshatin Lazarat të Gjirokastrës dhe parcelat e tëra me bim narkotike që arrinë lartësinë 3 metra, janë shndruar në një film amator prej 53 minutash nga dy djem holandez të cilët verën e shkuar ndërmorën një udhtim turistik në Shqipëri. Aventura e tyre mban emrin Udhtim me motocikletë në Shqipëri dhe tregon pamjet dhe dëshmitë të banorëve vendas, si dhe gjithë hartën e kultivimit të lëndës narkotike në këtë fshat. Të rinjtë holandez Dan Vonk dhe Theo Roelfolz thonë se në këtë fshat kanabis i lulzon dhe banorët jetojnë me zbimve narkotike si të ishin me zbaçeve me trëndafila. Ata mbeten të abitur kur shikojnë edhe fëmijët të cilët kalojnë mes për mes parcelave me kanabis për të shkuar në shkollë. Madje dhe kur vjen periudha e korjes, ata angazhojnë të gjithë si familje për të korur lëndë narkotike. Ndonëse vinë nga një vend që ka ligjëruar kanabisin, dy të rinjtë holandez duken gati të shokuar me atë që kanë parë dhe me ashashin që u kanë dhuruar banorët e Lazaratit. Revidja është regjistruar vitin e kaluar dhe është hedhur në internet më 24 janar të vitit 2012, duke që një dëshmi më shumë për praninë e drogës në këtë fshat problematik dhe mungesën e ndërhyrjes së policisë.